Krejt je ke pranu, veç edhe krejt për shtet sa la je. Këto që kallëzon për një me, njeri du të me pas fort vakt për me ngu këto. O di ki shumë vakt, Kam pas atë natë shumë njerëz vakt, e kanë ngu shumë njerëz. Ti qatë kasavet e ki, unë se kam. Tash, holle, holle, kjo dynjo, o provë. Ti ki kasavet me ngu, unë kam kasavet qysh me kursi kohën. Mu s'është shumë ka lënë shumë përshtypje shikueshmëria, por po ka qenë e lartë, në vërtet. Po nuk është shumë ka lënë shumë përshtypje. Shikueshmëria por ka qenë shumë e lartë. Fantastike ka qenë shikueshmëria dhe kjo. Kjo na na intereson gjithëve. Kqyre, kur flet tash të kthejmë pak në seriozitet. Kur flet ky për hekurudha. A din Korça bre se di ka ka ardhë. A din autostrada u met. Do, do sene be shkojnë me ren. Nuk mundesh be ti pa e kry autostradën me maru hekurudha. Çfarë kasavete kish kap dhe ke... Unë po menon që ti ki qef ma shumë se unë mu bo autostrada. Unë thejke dej n'Durrës se çoj. Jem fal fal. Unë thejke dej n'Durrës se çoj. Thejke hallin e kam qysh me çu dej n'Vlorë prej Durrësit. Se kë kryti dej n'Durrës. A dej n'Durrës se çoj. A di çfarë kasavete ka njeri? Do në pas ka ngu me vëmendje. Që detaj, që detaj më pas ka ikë dhe mu. Ama ky detaj i rëndësishëm. Qysh e çoj dej dej. O leti, mos o merrni ju me këtë pjesë. Kanë dëgjuar dy tre herë. Leti atë punë. Unë hallin e kam. Ama, ama rruga e vdekjes për Anamoravën, rruga e vdekjes, kemi disa humbje jetësh të djemve e vajzave të reja në atë rrugë. Sot, në atë autostradë që e ka ndërtu kjo, që e ka fillu me maru, e vjedhin njerëz zhavorin me traktora. Ridvan, Apo qysh be kush, po lejon, a je i qysh shqetësuar po për këtë lejon çështje? Me tregu diçka që nuk është e vërtet, ky s'mund me dasht. Çka Veç është, pak, çka është e pasaktë? S'mundesh ti me dasht Gilanin më shumë se unë. Që po të tregoj unë. Unë A jam, ka mundsu veç unë pak jam tash? i Ngon. Kosovës dhe e ndua Shumë njëjtë Gilanin që e dua po Podujevën po, dhe që e dua Rrafshin e Një Dukagjinit. Korça ka Gilani, Ama, në qoftë se është e pasakt që sot nuk janë të e a po vjedhë don me zhavorin tregu? në autostradën për Gilan, unë do të përgjegjësi publike. Po, s'po më A është e lejo, saktë? na jena pak A ma është e qetë Gilani, saktë? Jo, jo, i nderum. Lebe qetësinë ka shtëpia. A është e saktë që janë të e vjedhë zhavorin me traktora Ja, unë si kom pa, po vje keq. E pasaktë A është ka sepse ti mundësi- s'je interesuar për atë pjesë. A ka mundësi është vish rruga pak? vdekjes. Njëri pe Hajde, aktorëve kur ta ma kryshti, famshëm që unë e vjen kam një farë te edukate me Anamoravës, ka zëngu. thonë, Kur po Hajde. nisëm për Gilanit për Prishtinë, po Allah nisëm me të shtëpisë. A është e saktë? Vazhdo, a ki.